Shikues të nderuar, Alpo Televizion ju përshëndes, ju ftoj të ndiqni edicionin informativ të lajmeve. Duke nisur nga viti që vjen, do të nisë edhe procesi i regjistrimit të gjithë operatorëve që do të merren me kultivimin për kanabisin mjekësor. Pritet që vitin e ardhshëm të hapen aplikimet për licencimin e operatorëve që do të lejohen të kultivojnë dhe përpunojnë kanabis në vendin tonë për qëllime mjekësore. Nga Ministria e Shëndetësisë në raportin e monitorimit të treguesve të 8 mujorit është raportuar realizimi një shpenzimi me vlerë 4.7 milion lekë nga Agjencia Kombëtare e Kontrollit të Kanabisit. Burime nga Ministria e Shëndetësisë sqaruan se shumë e raportuar është shpenzuar për trajnimin e punojësve të agjencisë, ndërsa aplikimet pritet të nisin vitin e ardhshëm pas përfundimit të miratimeve të akteve nënligjore. Miratimi i tyre do të mundësojë zbatimin e ligjit për kontrollin e kultivimit dhe përpunimit të bimës së kanabisit për qëllime mjekësore dhe industriale. Gjatë vitit 2024 është çelur produkti subjekte të licencuara të lejuara për kultivimin e bimës së kanabisit për qëllime mjekësore dhe industriale, i cili përfaqëson aktivitetin e Agjencisë Kombëtare të Kontrollit të Kanabisit me një realizim prej 4.793.492 lekë. Për këtë institucion nuk mund të kemi ende sasi faktike, por do të nisim ta parashikojmë në fund të vitit 2024, citohet në raportin e monitorimit të Ministrisë së Shëndetësisë. Po ashtu, pas miratimit nga Ministria e Shëndetësisë së formatit të licencës për ushtrimin e aktivitetit për kultivimin dhe përpunimin e kanabisit për qëllime mjekësore dhe VKM të Këshillit të Ministrave për përcaktimin e pagesës së anëtarëve të Komisionit të Licencimit, ka përfunduar hartimi i udhëzimit për përdorimin e tarifës së licencimit. Jemi në këto momente me zhvillimet kryesore nga vendi. Kapitali njerëzor në Shqipëri po cënohet nga shërbimet e dobët arsimore dhe shëndetësore, këto shërbime në vend që të përmisohen duke se janë përkejsuar mëtej, duke bërë që potencialet e njerëzve që jetojnë në Shqipëri në vend që të rriten të ulen. Banka Botërore në raportin e fundit rajonal vuri në dukje se në të gjithë Ballkanin edhe në Shqipëri ka një rritje të prevalencave të sëmundjeve që janë duke ndikuar negativisht në cilësinë dhe produktivitetin e njerëzve. Produktiviteti relativisht më i ulët i qytetarëve në vendet e Ballkanit shpjegohet me një prevalencë të lartë të faktorëve të rrezikut për shëndetin e të rriturve, mbi mesatarët e rajonit EKA dhe BE. Incidenca mesatare e obezitetit në mesin e popullsisë së rritur në Shqipëri është 22.3%, teksa mesatare rajonale është 23%. Në të gjithë rajonin prevalenca e pirjes së duhanit dhe alkoolit është dukshëm më e lartë tek meshkujt se tek femrat. Për të rezultateve të ulta të arsimit bazë, njëta performanse dobët vërejt edhe në arsimin e lartë, ku cilësia është e ullët si pas këtyre të dhënave. Banka Botërore vë në duke se përmisimi cilësis në arsimin e lartë është thelbësore që vendet të kalojnë drejt një modeli të rritë e rritjes i cili do të çojë ato në arritjen e statusit me të ardhurat të larta. Një gjykatë në Rom urdhëroi të premten kthimin në Itali të grupit të vogël të migrantëve që u dërguan në kampet e pritjes të ngritura nga qeveria italiane në Shqipëri, duke i dhënë kështu një goditje të fortë planeve të kryeministres Giorgia Meloni për të dërguar jashtë vendit azil kërkuesit. Seksioni Migracion i gjykatës së Romës e konsideroi të pavlefshme mbajtjen në kampin e gjatrit të 10 shtetasve nga Bangladeshi dhe 6 të tjerëve nga Egjipti, dy vendet e konsideruara jo të sigurta nga vendimi i gjykatës së drejtësisë evropiane 2 javë më parë. Sipas marrëveshjes së Rama Meloni, në kampin e gjatrit në Shqipëri do të mbaheshin vetëm migrant nga vendet e konsideruara të sigurta, sipas një liste prej 22 shtetesh të hartuar nga Ministria e Jashtme italiane. Por vendimi i gjykatës evropiane i detyrueshëm për zbatim në vendet anëtare, kur ndjeshëm numrin e vendeve që mund të konsiderohen të sigurta. Për pasoj, qeveria italiane mund të gjendet përballë faktit që kampi në Shqipëri të mbetet thuese bosh. Stina e vjeshtës këtë vit të shoqëruar gjerësisht me virozat të forta që prekin kryesisht fëmijët. Mjekët pediatër thonë se me rikthimin e fëmijëve në ambientet e shkollës, qerdheve apo kopshteve, është parë një rritje ndjeshme numrit të të prekurve nga këto viroza. Teksa flasim për shkaqjet, edhe mjekët thonë se është pazakon prezenca ka qështuar e virozave këtë muaj, pasi në kushte normale ato janë më prezente për gjatë kohës së dimrit, stinës së dimrit, gjatë muajve
janar dhe shkurt, aty ku është edhe më kulmi i të prekurve nga këto të fundit. Ndërsa raportohet që në qendrat spitalore të kenë të paktën nga 30 deri në 40 vizita për ditë, kryesisht janë fëmijë që janë dashur madje edhe të shtrohen në spital dhe të ndiqen. Janë infeksione bakteriale, kanë temperaturë të vjella, infeksionet e rrugëve të sipërme respiratore, ndryshimet e temperaturave apo virozat të ndryshme të cilat janë shfaqur në këto të fundit për të diagnostikuar. Paruar këtu edhe raste më të rënda që kanë marrë pra shtrim në spitalet në të gjithë vendin. Dalemi tashmë në një blok informativ nga bota. Stuhi dhe reshëshiu kanë pushtuar Francën duke shkaktuar përmbytje në disa zona të ndryshme. Sipas mediave të huaja, përmbytjet masive kanë shkaktuar dëme serioze ndërprerje energjisë në pjesën e rajonit malor juglindor të Francës. Stuhia Kirk ka lëshuar reshje të dhimbshme në të gjithë Francën, duke vendosur rekorde të reja dhe duke shkaktuar përmbytje të gjera. Muajin e kaluar Evropa Qendrore u godit nga përmbytjet në atë zonë të paktën 2 dekada, ndërsa vendi po përballet me pasojat. Ekspertët paralajmërojnë se fenomene të tilla pritet të bëhen edhe më të shpeshta. Qiproja i është bashkuar një grupi të vogël të vendeve të Bashkimit Evropian që dalojnë telefonat celular në shkollat e mesme. Ministri i Arsimit njoftoi se rregullat e reja do të nxirren brenda 2 javësh, duke kërkuar që pajisjet të çaktivizohen dhe të ruhen për gjatorëve të shkollës, përveç rasteve urgjente ose përdorimit arsimor. Dalimi i miratuar nga parlamenti synon të krijojë një mjedis pashpërqendrim të përmirësojë fokusin e studentëve, të reduktoj bullizmin dhe të mbështes ata që kanë varësi nga celulari. Qipria ndjek vendet e BE-s si Franca, Hungaria dhe Italia në kufizimin e përdorimit të telefonit celular në përshkolla. Një sulmajror izraelit ka vrarë të paktën 33 persona duke përfshirë 21 grane i kamp refugjatësh në Gazën Veriore sipas autoriteteve të Hamasit. Nuk ishte asnjë koment mbi sulmin e raportuar në Jabalia nga Izraeli, forcat e cilit kanë rrethuar kampin me popullsi të dendur për javë të tëra. Vrasja e liderit të Hamasit, Yahya Sinwar, këtë javë ngjalli shpresa në disa drejtime për përfundimin e luftës, por nënkryetari i grupit tha se Hamasi vetëm do të forcohej. Presidenti amerikan Joe Biden ka deklaruar se ka një shans për të punuar drejt një armë pushimi në Liban, ku Izraeli po punon me militantët e Hezbollahut për do të jetë më vështirë në Gaza. Sipas një deklarate nga zyra medjave qeveritare të Hamasit të Gazës, sulmi i rorit së premtes plagosi gjithashtu më shumë se 85 njerëz, disa në gjendje të rëndë pasi shtëpitë që i përkisnin 3 familjeve në kamp u goditën. Numri përfundimtar i të ndjerëve mund të arrijë deri në 50, shtoi ai. Kemi mbërritur në fund të këtij edicioni informativ lajmesh. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Bashkëndajmë këtu. Mirupafshim.